kur kanë mbetur edhe pak ditë nga mbyllja e fatit të regjistrimit në shkolla. Në shkollën nëntëvjeçare Kongresi i Manastirit në kryeqytet, procesi regjistrimit ka mbetur pezull për disa fëmijë. Prindrit tregojnë se prej dy shtatorit po hasen me refuzimin e drejtuesve të këtij institucioni. Nuk më pranojnë për regjistrimin e fëmijëve. Unë jam drejtuar te bashkia në kombinat, te njësia 6 administratori dhe më ka thënë që aty do të çosh. Erdha sërish sot këtu, thotë që ka mbaruar afati regjistrimeve të fëmijëve. Disha ta regjistrojnë një vajzë, për klasë parë nuk mundet. Pse nuk është e mundur? Është në vendet. E janë shumë si puna ime. Banojnë këtu në këtë lagje dhe edhe pra shkollori e ka bërë këtu edhe nuk ka ashtu dot. Drejtoresha e kësaj shkolle nuk dha një sqarim se si do të procedohet me këta fëmijë. Shkollat Ardian Klosi, Besim Muça, Hasan Tasim dhe ajo e Kuqe janë të përfshira në projektin e ofrimit të shërbimit pas shkolle. Drejtuesit e këtyre institucioneve thonë se kërkesat janë në rritje. Si vjet, është ndjerë akoma më shumë rritje e fluksit të regjistrimeve për shkak të përfshirjes edhe në projektin bëjmë detyrat e shtëpisë në shkollë. Ne në këto 2 vjet kemi patur mbi 50-55% e gjithë nxënësve të shkollës që ndjekin studimin mbas dite. Janë kryesisht fëmijë që prindrit i kanë në punë. Të kënaqur shprehen edhe prindrit, fëmijët e të cilëve mësojnë në këto shkolla. Po sepse shkolla e mirë dhe e kemi afër. Prindrit janë në punë, edhe mësonin këtu, edhe hanin dhe drekën dhe ndërkohë, paralelisht me regjistrimin apo shpërnguljen e nxënësve, vijon normalisht edhe procesi shpërndarjes së librave.